Përshëndetje, emri im është Andrea dhe jam nga Romania. Sot kam vendosur ta këndoj këngën Zemër nga Durata Dora, secilin ja dedikoj popullit i Kosovës. Ju kam zemër, ju dua. Andre Vilçan nga Rumania. Para pak ditësh, ajo ka bërë këtë dedikim për popullin e Kosovës, duke kënduar një këngë të dhurata dorës. Andre, në profesion, është mjeke epidemiologe dhe thotë se punon në spital nga e hëna në të premte, por muzika është pasioni i hershëm për të cilit zorë se do të hiqte dorë. Por çfarë lidha të me Kosovën? Si është njohur ajo me historinë e saj dhe pse ka kaq për zemër? Gjithçka ka nisur krejt rastësisht nga një mesazh në Instagram për të rritur më pas kuriozitetin e saj e për të udhëtuar madje edhe drejt Kosovës. Shkojmë në Rumani për këto minuta. Andrea, të përshëndes. Si je? Hello, I'm very good. Përshëndetje, jam shumë mirë. Ju përshëndes nga Rumania. Mendova se do të flisnim shqip së bashku. I know a little bit of Albanian, of course, di pak shqip, po nuk arrit të komunikoj në mënyrë të rrjedhshme për të bërë një dialog. Po, punoj me shqipen. Po nga e ke mësuar se edhe tek prezantimi, dedikimi, kënga, pasaj fjalët që i shqiptoje. Pse dhe kur ke filluar të mësosh shqipen? So, it's an amazing story to tell. Është një histori shumë e bukur. Takova një person nga Kosova. After we had a chit chat together. Pasi biseduam pak me njëri tjetrin, fillova të mendoj se kemi një lidhje shpirtërore së bashku. Kur vura re që kemi kaq që fjalë të përbashkëta midis rumanishtes dhe shqipes, mendova çfarë është kështu. Më duket sikur po flisim të njëjtën gjuhë. Dhe prandaj u interesova për këtë për të mësuar pak shqip. What's happening? Because I think Albania is more mendoj se shqipja është më shumë ngjashme rumanishtën se sa që mendoja unë. Personi që takove ishte një vajzë apo një djalë? It's a woman. Ishte një vajzë, ishte një grua. It's a painter, in fact. Është piktore. And she discovered me on Instagram. Ajo më zbuloi në Instagram, u lidhëm nga Instagrami. Është një histori mjaft e bukur, sepse ajo po kërkonte. Ajo po kërkonte të shkonte në një vend për pushime, po kërkonte në çfarë të shkonte. Prandaj ajo pa një foto time. Shkoi në profilin tim. Më shtoi në miq, më bëri mikesh, edhe më dërgoi një mesazh, pasi dëgjoi edhe këngët e mia. Dhe në mesazh më thoshte sikur më njihte prej kohësh. Vërtet më duket sikur kemi lidhje shpirtërore së bashku. Ajo më thoshte që mbas se të çuditesh me këtë mesazhin tim. Por më tha që kishte vërtet qëllime të mira, ishte pak e çuditshme, por unë besova. Si ndjeve, si reagove përballë kësaj? Now we are like soul sisters. Tani jemi si motra të të njëjtit, motra shpirtërore, le të themi. Mora vesh që ajo ka lindur një të njëjtën ditëlindje, ka të njëjtën ditëlindje me mamën time, dhe ka lindur një të njëjtën ditë me mua. Pra është vërtet një lloj koincidence shumë interesante. Dhe nga kjo njohje, disi e çuditshme, por me këto rastësi nga ana tjetër që quan më tej në një marrëdhënie dhe në një shoqëri miqësi mes jush, ti fillove të njihesh edhe me Kosovën në të njëjtën kohë. Yes, of course. Firstly, she came to po, në fillim, ajo erdi në Rumani tek unë, se donte të zbulonte më shumë për traditat tona. Familja ime dhe i dashurim
ishin okay me këtë gjë, më pyesin kush ishte, pse ka ardhur. Unë doja ta ftoja në vendin tim, sepse doja të merja vesh ishte nëse ishte vërtet ajo që thoshte se ishte. Familja dhe miqtë e mi ishin shumë mikpritës ndaj saj dhe u afeksionuan mbas shoqes time. In Albanian. Më pas ajo më prezantoi një këngë. I really felt her. Në shqip. Like my family. Sepse u ndjeja vërtet që kjo ishte familja ime. Vërtet. Dhe Kosova e ke fjalën tani? Yeah, like her. Ajo, e qartë. My family, the connection we have. Just brought her in. Lidhja që patëm më afroi më shumë shpirtërisht me të. Qartë, dhe kështu fillove nga shoqja të duash në një lloj kuptimi edhe Kosovën, të këndosh edhe në Shqip, por tani që ti të na vërtetosh, i di vërtet dhe këndon vetë ato fjalë, unë dua ta dëgjoj të kënduar në këtë momente nga ty. Ndoshta të njëjtën këngë të Dhurata Dorës ose një këngë tjetër. Or another one. Okay, I will sing you this demo song, of course. Do ju këndoj atë këngën që kam demonstruar patjetër në Shqip. If I don't return, zemra këthe, zemra këthe, oh zemra këthe, tu një kua pa me, shekte ma fuqy, kua ti ma fuqy, shekte ma fuqy, zemra, oh zemra, sa të tash po qëmë, por dhe kënë që të kalion, zemra, shpej po zemra, Sa le zetë që më t'i gëlloka, Shqipja, Shqipja prej teje. Dhe kështu ti ke filluar të mësosh edhe Shqipen tani? Paka shumë dhe ishte, ka qenë me e thjeshtë për mua. Më duk më e letë të flisja dhe të mësoja Shqip në Kosovë. Kur ktheva në Rumani, downloadova disa aplikacione që në mënyrë që të mësoja në qik më shumë më Shqip. Sepse po mundosh të gjedi një mësuse këtu në Rumani të Shqipes. Por nuk kam pas sukses dhe tani, po po mundohem të gjej një mësuesi që ta mësoj. Dhe tani për tani po përdor aplikacionet online. Ti ke qenë disa herë në Kosovë tani, ke cilat qytete ke vizituar, çfarë ka pëlqyer më tepër, cili ushqim në Kosovë? I was only once. Kam qenë vetëm një herë. Vetëm një herë kam qenë në Kosovë në fakt. Në maj. Dhe vizitova Prishtinën dhe Prizrenin gjithashtu dhe Gjakovën, sepse Gjakova është vendi nga ku jeton shoqja ime. Dhe të gjithë vendet që kam parë ishin shumë të bukura, por për momentin dua të vi edhe në Shqipëri, sepse ju keni vende jashtëzakonisht të bukura në Buzëdetë që dua të shoh dhe është ndra ime që të vi një ditë. Dhe unë uroj që të virë sa më shpejt për të shijuar edhe Bregdetin Shqiptar, që vërtet kemi vënde shumë bukura qytete, jo vetëm Buzdetit, por edhe qytete të tjerë që ndoshta nuk lagen nga deti, po kanë liqene, apo male, apo pejsazhe të tjera për të shijuar. Dhe më vjen mirë që përhapet fjala dhe shijohet Shqipja dhe Shqipëria edhe nga njerëz që nuk kanë qenë, por bën sebeb momente të tilla nga rrjetet sociale. Andrea, faleminderit për këto minuta që ishim së bashku. Faleminderit. Shumë e këndshme Andre, vajza nga Rumania, e cila ka filluar të mësoj Shqipen, por edhe i ka lindur dita ditës nga misia e përftuar nga Instagrami, ka lindur edhe dashuria për Kosovën e për Shqipërinë në të njëjtën kohë. E ndërsa neve çfarë nuk bëjmë, çfarë nuk i gjejmë këtij vendi ku jetojmë dhe okay, gabimet dhe
gjëra domethënë vërejtje duhen thënë, por çfarë nuk themi, ndërkohë që të huajt na vlerësojnë dhe kanë kaq dëshirë për të ardhur dhe për kaluar pushimet e tyre në vendin ton. Kemi një vend të bukur dhe nuk duhet të presim vetëm që të na e thonë të tjerët të gjë, por të jemi edhe ne më pozitiv në mënyrën se si e shohim e çfarë themi për të me më tepër respekt. Faleminderit që ishim së bashku edhe sot. Shihemi nesër si gjithmonë këtu ku ka Veçim Fest në orën 5 Top Channel.